نهار وجي معض وجي ديشم شكون اللي مش ليست خليفه خليفه كون اللي داير شتات تنهار وجا لاك نباس ما بيدت ميرا من اللي دار هذا بوري ني مش ليست معض ني كونفرنس دوما ثون ها تو بيسدو ني ديتار باك ماي فوغل اللي كاليبرت مات فوغل بثت ني حديث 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 اش ني ثوني بيغامي تاع السلام كي هو جاي معض بو انترفنان بثت فال كو مورك حديث A për thët, e lezoha për burë, e lezoha në liber. Thët, ja, sa hadith kjo? Edhe rruju që apo full për pejgamerin. Nuk ashtu, so kjo lidhe me hadith s'ka. A për thët, qëre, me sa dihun është hadith, e kum lezu në filan liber. Thët, ja, sa hadith kjo? E po kapën aty te lidi. Një konferencë serioze, kjo hoxha i malë, in sistem gjithësysh sa hadith. A i hoxha pak ma i vogël, une me dijen të emë është hadith. Po, qa të me thonë, qa ka nevoj me gjithë të tona për njerës të meqëm? Qa na jim të vujt për njerës të meqëm, që e bojnë muhabetin mirë? I shkon një ministrë aty i meqëma, i tha, ju ofru këti hoqës të madhë. I ministrë ju ofru hoqës të madhë, i tha hoqë, a i din krejt hadithet e pejgamberit? A i din krejt hadithet e pejgamberit? Tha ju. Tha a i din gjysen? Tha gati i din gjysen. Tha, kishë bon që atë hadithin ati hoqës me logarit që atë gjysin si din. Bënë e sopë që qaj hadithi ati hoqës është që atë gjysin që nuk i din ti. Edhe ishë gjithë problemi me njëherë. Problematika është përshamu kur na ka njëherë edhe në qështjet fes, ti e thu dikuj na, po Allah në kumë lezu që shtu, a i thëtë, sa që ashtu? Ashtë mirë ka njëherë me thonë, o nësë kumë arrit me lezu që ashtu, Më ka mundësi me konë pak të ndia jam nuk e di, po jo me thonë së di se, më fale, a din këtë fejnë ti? Jo, e qysh po mund e din që ka kapimaj. A ka mundësi që e fjalia ti me qenë pjesa qoj që ti nuk e din? Ka mundësi, e qysh po i thua kapim? Këthuj, me sa di unë, atë sa kumë lezu unë, atë sa unë e kam informacione, nuk o që ashtu.